edhe kolekte mi që folën parlament. I përshante lëndët në prokurori, pa vasë se se rrjetë dhe me pastaj rastin. Kitë drejtë. Ne tani kena, bashkarisht si opozit, kena me themelu një komision hetimor. Spos për, në posilën në diçka, bre. Po jo, jo, nuk po sjellin, po nuk po sjellin me çfarë. Jo, jo, tash dalim edhe aty. Nuk është që nuk po sjellin kur gjë. Po opozita nuk ka vullnet për me zbarë të vërtetën. Dhe ne, edhe kolegët e mi, s'u smujta me folën parlament, nuk merr rrodha, po edhe kolegët e mi, edhe unë këtu këtu po bëj ftesë prokurorisë për me hitu të gjitha këto raste po, dhe të gjitha këto tendere një pa i deponu të azën kontratat. Po, ne do të merrem me këtë çështje edhe më seriozisht. Do të respektojmë ligjet e Republikës Kosovës, se sa kena ne mundësi dhe qysh kemi mundësi me vepru, por veç një duhet me ditë, qytetarët e Republikës Kosovës, se qeveria e Albin Kurtit 2 ka dhënë tendera rekord një burimor në Republikën e Kosovës. Gjo që jënë zgarra vit rrugve, në kanë qujt hajna, me hajna nuk ka shtetë, e me këta, me kanë për e majmë shtetin. Për cilin shtet e kam fjallën? Për shtetin e përkoshëm që quin ata, a për shtetin e përhershëm që ne e respektojmë. Këtu dalojmë, do me thonë, është një parti e maj që thjesht kauzat e rrahshme i dulën më në sipërfaqe, dhe tani sa më shpejt Kosova duhet me shku në zgjedhje, sepse një ditë më tepër që rrin kjo qeveri, aq më shumë kanë mund dëmtu qytetarët e Republikës Kosovës. Dhe kur qasja tyne, sot në parlament, zhurma, reagimet e tyne, tregojnë vetë se sa shumë ju ka dhimbt ky debat parlamentar për tendera një burimor. Sepse të gjithë deputatët aty dhe qeveria, në këtë raste janë përgjecë për këto tendera një burimor. Ju e patë zotin Aliu, dulë dhe thikë që kam kini thirë. Do me thonë nuk e din asë rolin e vetë për që ka jonë aty. Po dhe se... Po kjo është absurd, që kam kini thirë. Kërë ne kena thirë? Ne kena thirë debatin parlamentar. Qeveria, gjithë kabineti është i obligum me qenë në parlament dhe thjesht me ju përgjegjë deputetve. Kemi rastin edhe në Komisionin për Ekonomi, që 5 herë zonja Rozeta Ajdari nuk vjen në Komision për me raportu Komisionit për Ekonomi. Është 5 herë që kemi ftu edhe që nuk vjen me raportu. Kemi rastin me rezervat shtetërore për keqë përdorimin e mundshëm të rezervat shtetërore. Nuk është atje, ka dënje jo, a di pse s'ka, sepse s'kam vullnet. Në shumicë duan... rase madje ka dështu sa onca. Po, ata nuk pëduan me zbarë të vërtetën. Fillimisht ata 4 muaj, më shumë se 4 muaj nuk kanë marrë pjesë hiç. Vetë kanë votu konstituimin e Komisionit hetimor parlamentar për keqpërdorimin e mundshëm të rezervave shtetërore dhe mandej nuk kanë ardhur me marrë pjesë afër 4 muaja, po di saktë sa, po ne i kemi tani edhe më pak si një muaj në atë komision dhe sa herë që vinë, në vend se ne si opozit kërkojmë listën e dëshmitarve apo pyetjet për çasjen e dokumentacione mi u drejtu Ministrisë për Kace, këta janë nxjerrë një dokument që pse pi dërgojmë letër edhe agjensionit për privatësi, pite krye prokurorit po i dërgojmë pyetje me ditë se shka qysh. Do më thonë janë teknike që kapën në çështje teknike, veç për me zvarrit punën e këti komisionit i morë. Dhe madje po thirën që kemi lahje gjdorë prej me ditjeve të këti komisionit. E keni bu nomin. Këtu keni hje gjdorë prej me ditjeve, ati i keni keq përdorë 10 milion. Tash ku është po enda, ku është? Edhe ke mund tjetë vetëm dyshim. Unë po dyshoj, po jep nani mundësien për me zbarë të vërtetin. Do me thonë kjo pozit nuk për nani mundësien ne për me zbarë të vërtetin. Dhe sinqerisht Lidhja Demokratike e Kosovës, kohën kur ka qeveris, tregun ministrat, këtë rast, këtë gjithë që kanë qenë ministra në kohën e Lidhjes Demokratike të Kosovës, tregun që Zoti Isa Mustafa ju ka dërgu letër me shkrem, email me shkrem, që mos me i dhonë asë një tender një burimor. Se gjithë tenderet duhet me qenë duke e respektu ligjin e prokurimit. Sa i përket OSHP-s, ju e dini që fazhur më është bënë OSHP për me nëzirë njërës e vetë për me i votu në OSHP. Edhe ata që si ndëgjojnë, se ndëgjojnë, edhe ata që nuk i nështronë këti pushteti, i shkarkojnë. Ku kemi rastin që atë zonjën Berisha e ka shkarku, vete kanë votu, vete kanë shkarku. Sepse për me qenë me ta, duhet me nënshtru, duhet me qenin dëgjushëm dhe duhet me bashkëpunu me ta. Momentin që te respektojnë ligjin, këta të shpallin të paoptë dhe të tratarë. Gjitha këto të imin në kuvend Kosovës së ndodhen një ditë pasi që gjithashtu patë reagimet më për një vendim tjetër që ka të bëjmë e pronat e manastirit të Dëçanit. Se po t'jo atë qëfarë ndodhe? Po që ka kome po, është tur për një kryeministër që 15 vjetë si opozit u zvarrit rrugve, e ka kallë kuvendin,
ka bo terror në Republikën tonë për një çështje të caktuar, qoftë edhe këtu hinë edhe